Një efektivi i forcave të ndërhyrjes së shpejt në Shkodër ka humbur jetën mbrëmjen e kaluar, pasi është takuar me disa miq të tij. Efektivi identifikuar si shtetasi Nikol Lekndreu është kthyer për në shtëpi me motorin e tij, për shkak të stuhisë së madhe dhe erës së fortë, e ka patur të vështirë lëvizjen. Burime nga policia e Shkodrës bëjnë me dije se efektivi është aksidentuar me mjetin e tij, duke rënë në kanal, u ka humbur jetën. Sipas shërbimeve të policisë së Shkodrës, ngjarja është aksidentale. Megjithatë, ka nisur hetimet për të zbardhur më tej ngjarjen e rëndë, si dhe për të përcaktuar rrethanat, të cilat u shkaktua aksidenti.